Qëndruar edhe dy përfacuës të shqiptarëve të luginës preshevës deputetet e shqiptar në kuvendin e Sërbis, Shqeb Kamberi, pas takimi që pati me emisar në bashkimit e Europian për dialogu në Kosovë-Sërbi, Mirës Savlajqak, ka dal me një njoftim ku të për temat të cilat i kanë diskutuar. A i thasë me Lajqakun kanë folur për diskriminimin e shqiptarëve në Sërbi, pasivizimin e adresave, si dhe për qështjen e mos njojës diplomave të Kosovës. Bashk me të, në këtë takim ishte edhe kryetar i këshidit komtar shqiptar në vizat Lutfiju. A e thot të, të këti njëftuar lajqakun për mungesën e vullnetit politik për të zhvilluar luginën e presheves ekonomikisht, që si pasti pasiron më së miri me bojkotin total të shtetit në asjeden e investitorve në preshev Bujenos dhe Medvec. Ndërko, po ditën e sotme, kër ndodhi këj takim i përfaqësuesve